kemi shumë për të bërë dhe në 25 qershor nuk do ndajemi se kush është më I fortë. Nuk do ndajemi si që ndajemi kur shkojmë stadium. Sepse votimet nuk janë ndeshje, futboli. Sepse kur voton, nuk shkon për të brohoritur për skuadrën e zemrës. Kur voton, se cili merë pjesë në trupën e gjukatës popullit për të gjitha skuadrat. Se cili jep mendimin e ti për vendimin e popullit. Se kë do marim në punë për punë të vëndit